Vamos no banco. Ti xhjerë mikrofonin? Po. Ta xhjerë me xhjerë. Çfarë ka ndodhur? Na shpjegoni pak situatën. Situata ka qenë që unë kam qenë në atë moment duke nit me djalin tim në shkallë, në pjesën e balkonit. Aty ka ardhë motra e ish burrit tim, sepse me burrin jam në proces gjysor unë. Edhe më ka godit. Mama është vërsul, në prani edhe të fëmijëve, të djalit që kisha isha. Isha të rrëth orës 4-5 më zgabosh. Me çfarë godit? Ja, me dorë në pjesën e kokës. Jo, me dy fëmijët e vetë. Me vajzën e motrës edhe dy pleqt. Plaku, më shumë. Me vajzën e vet. Arsyeja? Arsyeja, është unë jam proces divorci me burrin tim që me datën 16 janar. Jam edhe me urdhër mbrojtje, por nga shteti s'kam gjetë kurrë qetësi. O për ati ndaj. Nuk kam zbatuar ligji ndaj meje. Kurrë, sepse këto ligji e kanë me vete. Sa kohë ka kështu? Që vazhdon. Lufta është me 16 janar e këtej. Lufta vazhdon sepse avokati është ndonjë i shtëpisë, edhe kryja avokatit është konkretisht ajo që më ka godit me vajzën e saj dhe djalin e saj. Angela Gjaci, Ake edhe Redan Gjaci. Po këta kanë pashtetin gjithmonë me vete avokati i ndonjë edhe djali i Aqës burrit tim që është oficer policie, se nuk e kam gjithë në bështetin kur asë në policie. A jetonim një shtëpi ju? Jetonim në një shtëpi, sepse unë jam nanë në 4 kalamajve. Kam 4 fëmijë edhe në urdhër gjykatës duhet që të jetoj atë. Moment që kanë marru shkollën fëmijët e mi, unë kam dalë në famë të prindrit. Që kur jeni me urdhër mbrojtje? Sa ku ka? Që në janar. Që me 21 janar, po në kam marrë urdhër mas urdhëri se si kanë zbatu kur. Unë jetoj që 2 muaj edhe pa ujë pa drita në shpinë time. Se? Duke larë sepse e kanë lanë pa i pagujtë dhe ujtin e kanë dërpre. Qëllimisht se si me ma bëj jetën më të vështirë që dalën nga shtëpia me fëmijët e mi. Sa vështirë është të rrisësh fëmijët në këto kushte? Vështirë atë e merret parasysh gjithçka. Vështirësia është fëmijët të mi. Po më vështirë është që unë e vuj nga djali i madh që kam edhe në probleme shtetësore. Ai ka nevojë për ujë 24 ore dhe për drita, sepse është edhe me insulin. Insulinat e ti janë të gjitha të hedhme në kosh. Qa të kime shkem suti? Pjesën e kokës të qafe se ujë shumë pjasht mase. Edhe më kanë kafshu në dorë të gjitha nej. Nga gjeni me urdhë në mbrojtje, nga nga policisa ka patur reagim? Po, ka pas të reagim edhe më kanë lanë 2 orë mrena komisariatit pa mësillë në polici, sepse kishtë arë pala tjetër gjesma për me marrë mjekimin e duhur këtë në spital. Ju jë majtë në polici? Po, mbi 2 orë kanë litë në polici. Me të farë si ju? Ate e din policia, gjesma së skarë në ambulancë akumë dhe s'kemi mjetë për transport. Po, kjo ishte e gjithë arsyeja që m'jepshin mua. Cili është apeli që i bëni qeverisë dhe çfarë kërkoni? Unë bëj apel qeverisë të merren të gjitha masat e duhura dhe të më japin një rrugë zgjidhje mu edhe fëmijëve të mi, sepse fëmijët e mi tani kanë në mbrojtjen e murgeshave. As në shtëpi si kam, as nuk e di, ja kanë marrë mjekim, as kanë marrë mjekim. Unë du një rrugë zgjidhje, kaq, nuk du më shumë. Kaq. Hajde, lëviza më shumë.